Nemi nga Kosova, nga qyteti Pejes. Mirë po kalojmë, është qetë, është mirë, ujë është i mirë, i ngrohtë. Kemi po që koha është e mirë edhe këtë vikend, dhe me thonë kemi arë sot ditë e shtunë, me shfrytëzu dhe pak kohën e mirë. Ne shumë shpesh vim këtu në Shëngjin, kemi qenë edhe në Durrës, Vlorë, Sarandë, por më shpesh vim këtu për shkak që është afër Kosovës. Unë kam kohë që e frekuentoj plazhin e Shëngjinit, se në Tiranë më shumë kemi qenë me Durrësin, tashi kemi gjetë çik më mirë Shëngjinin. Megjithatë, ja, koha është e mrekullueshme. Si diell na pëlqen për plazhin, pastaj fenomenet e tjera janë pak më ashtu se Tirana udhëron mirë her nga tërmetet. Kështu që uji është shumë i mirë, unë e shfrytëzoj që në mëngjes. Bëjmë duke qenë pak sportiv që jemi, më shumë im shoq, edhe frekuentojmë që në mëngjes. Domethënë larjen e parë unë e bëj nga ora 6:30. Në weekendin bëjmë neve. Domethënë punoj andaj edhe vim në weekendin e këto ditë bukura i shfrytëzojmë në Shëngjin. U ishte shumë i mirë, po thom, në tetor mula kështu koha asnjëherë s'ka ndodh. Edhe në shtator ishim veç që tash shumë më mirë, edhe i pastër. Po ne vim shpesh, se kemi edhe një banesë, këtu vim shumë shpesh. Po edhe përpara jemi lanë tetor, po ka qenë pak ujë më i ftoft, që tash është shumë i mirë. Shumë është i mirë. Kemi unë kam marrë po me burrin dhe me vajzën.